Faleminderit shumë zonja Iqballe. E di që kena me morë kritika tim, fakt se jo në ju. Po provoj që shtu, ndoshta pa Faleminderit regjia për muzikën, po. Kom i zbut para gjykimet, e ta kuptojnë se Iqbalja nuk është iraniane, nuk është arabe, O shqiptare. nuk është turke, jam shqiptare, mbi të gjitha jam atdhetare, kom lind në Prizren, jam rrit në Prizren. Fshati i babgjyshit tim është në mes të Tropojes edhe Pukës, quhet fshati Berisha. Inshallah kur të ma hekin nën gratën, Apo ma besën kështë publikisht, kur ta hekin nën gratën që kemi shku që shtu me që të fluk? Besën veç Zotit mundim ja dhënë, e besën njëherë ja kum dhënë Zotit, po sot e bona një lloj aktrimi se gjithmonë aktrimi më ka pëlqy. Po. Më ka pëlqy edhe... Ja, po, publikisht i bon se heki fluk? Po, jo, që tash komplet mundi me hek. Që? Dhe pas ke mbulesë më ish? Se s'po ndihem mirë. Ju, a? Ja, s'po ndihem mirë. Okej. S'po ndihem mirë, respekt për gjitha motrat, sepse ajo më është bo mu mbulesa. Jo, respekt për të gjitha motrat, mos me ndoni se veshja, floku, që të kimet e flokës të bëjnë ma të devotshme, ma të moralshme, ose ma të mirë, po krejt kjo shkon si mbas bindjes, prandaj bindja ime është fetare islame. Iqballo e di që ti edhe këngëtore, a na sheknu diçka për fond, se jemi minutat fundit të në falenderoj shumë. Këngëtare nuk jam, po veç këndoj me vlude, ilahie këndoj. Po që shqipë qëta që kënojnë ilahi? Po, ilahilisti thënë, mi po i thënë këngëtar, po, nuk është fjale fyrse. Ata le janë feja, se është haram? Nuk e kam zhvillu, do me thonë, këtë profesion nuk e kam zhvillu. është haram me kënu? Jo, nuk e thënë të gjithë haram, të gjithë fetfate, se ka në për... I bënd të imja, thëtë, do me thonë, për tregimet ku ta në tonë këtona, e ka posë fjale për muzikën? Jo, gjithmonë islami mund ta modifikosh duke mos dalë prej normave islame. Po është ndalu me muzika me Koran? Kështu që imami jonë thot mundet me këndu, po këndon në grup. A është ndalu me muzika me Koran? Jo, me Koran nuk është ndaluar, mi po i ka normat e veta. Unë e kam në kanalin tim në TikTok. E cila surë në Koran, për shambull, nëse s'bënë? Ajo thot për artin e shthurur, për ata që thurin fjalës, për shambull poezi të ndryshme të cilat janë dëfëryse. Që? Si bivin me soshë. Së është problem. Edhe kështu që... Qo për në kënëm për fund? Unë falenderoj shumë që ke gjithë kuën në mësit, edhe pse jenë kalohës të umen kështu, edhe me diatek, edhe ki vështesim familje. Unë kam njësë disa projekte, librat jam ka përfundimi atë librin kur kam hynë në burg, edhe këtë librin tjetër, kur jam shpalë non grata. Më shkryj mo libra. Edhe për mu... Po si shkryje një liria ko emër, se tash je po, liri. Po, duhet, edhe për mu janë fjallet fishek, e vargjet janë raketa, mirë po nuk asi. E po e të thojnë, shka të thojnë, unë jam shkrimtare, sa mundet më konë shkronja fishek, ata e ta masin vetë. Orma e shkrimtare, ndërka që këtë ilahie që e kam mënqizu, kur kam qenë para 25 vjeqare, do më thonë 2002-ën mas luftës, ja kam kushtu dëshmorve të Kosovës, shehidave, për ndryshe unë e shkruj tekste për ilahie, veti kompozoj, veti këndoj, edhe me vlutet gjithashtu, si të doni. Po, që, për ta bi mikrofon. Regjia po nuk goti se, po këna një këvollja. Se po thujnë që s'de, po ja de. Që? Zia do të, po. Veç me atë shamin, ku që zi, kisha dalë ma bukur. Test, po. Me shamin tjetër, ata bi? Po, u dash me qitë, po s'ka dertë, edhe kjo s'po më rrinë keq. I këvollë, ta pruna, ta është besoj e mirë. Po, falindet. Kur dush, më nësh me vazhdo? Po, kisme. Thash më stojnë që që Sadria peshti me hek mbulesën. Shikus të ndërruar, ja pruna mbulesën që e pata? Sadria lumë nona që ka. Hajde regjia, jenim goti. 3, 2, 1, shkojmë. Kur dënë? Bismillahirrahmanirrahim. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل
أحياء ولكن لا تشعرون Në emër të Allahut, bëmirësit të përgjithshëm, mëshiruesi. Dhe